Në ditën e 7 të betejës me flakët në masivin pyjor të pishporës darzezës, situata ka qenë kaotike. Edhe pas ndërhyrjes nga ajri të dy avioneve kanader, vatrat e shumta janë reaktivizuar duke dalë her pas here jashtë kontrollit. Sidomos mjafton të zjarri në këtë zonë, tre vatra të reja janë shfaqur gjatë orëve të fundit. Ndërkohë zjarri ka përfshirë dhe pyllin me pisha të buta dhe pritet të fillojë sërish ndërhyrja nga ajri. Përkeqësimi situatës këtë të hënë ka alarmuar banorët e zonës, të cilët kanë filluar korrjen e të mbjellave, kryesisht me miser pasi u tremben flakëve. Përhapja flakëve favorizohet nga era e fortë.